Jo me divorc. Sakrificat janë pak më të rënda që i ki krejt obligimet vetë. Që të pritet, që bot mirë e bën vetë mirë, që bot gabim e bën vetë gabim. Nuk ka qenë për mu, së me thonë, shumë e letë, po edhe nuk është se më ka mërzit kjo punë. Se këtu janë gjona tjetës, ban, nuk ban, dy fëmijë. Jetoj me ju apo me ish partner? Me mu, unë i kom rritë. Kur thejt zemra ki qef me damtu personin e me lëndu personin tjetër. Po prapë fëmija nuk është aty në faj. Fëmijët do të milion, me leju me shëju jetën, si me babën, si me nanë. Si e? Mirë, ju? Si po kaloni? Mirë. Ka vëna vini? Unë jam prej Gjermanie. Prej Gjermanisë. Po, Që sa viti jeton në Gjermani? atje kom lindë. Ti lind atje. Po, atje kom lindë. Më lejo të jap një kompliment shumë gjuhën shqipe për fol mirë. Faleminderit. Nuk kanë kohë është një edukat e familjes që gjuha amtare nuk harrohet. Ashtu, A kanë qenë familja ata që familja ashtu na kanë detyru ku ishim të vegjël me mos me harru gjuhën. Edhe detyrim të shtëpia me fol gjuhën shqipe. si ka qenë ky rrugtim i gjatë në Gjermani pasi që e lind? Tash i për mu është diçka si normale se A është vend yt? Më bëu qartë se tash lind atje. A Po. dish vetën më shumë atje se këtu për shembull vetëm më. po normal këto ma shlirë se gjuha jote njerëz tu ma diçka tjetër. E unë se jam e lindme, është diçka ku do të shkoj jam normal si e huja llogaritna. Kur vi këtu më thonë që erdhë Gjermania, kur shkoj atje, unë prapë edhe që kum lind atje, emri me herë tregon që nuk jam gjermane. Si një shkurton kjo e Gjermania. A duhet pak Po, jo më- e ashtu? Ja, po normal se më duket me një ona petë se edhe ka ona pamje se dhe diçka okej. Si, nuk ka diçka për mu se më vret ose jam mësu që shme thonë, nuk më duket diçka. Kur isha e vogël, më duket pak interesant se po më thojnë se jam si Gjermane ose me më thirrë Gjermane. Po që je tipike shqiptare. Po normal, A ndërgon këtu kanë keni? tu kërkan. Askon se keni. Jo, këtu vish i marrë për qef se unë nuk kom qenë këto kur në vizitë në Prishtinë. Asnjëherë s'ke qenë? Jo, asnjëherë, jo. Sa viteve? Pare Këtu kuqidence. unë vin në Kosovë, nuk ka që nuk vi këtej, Po. po më ka interesu me njoftu pak venin. Ju duket Prishtina? Shumë mirë, Është e bukur. shumë bukur, njerëz shumë të mirë, krejt në rregull. Se ka gjatë Prishtinën e laje. Sa rënë një të Prishtinën. Po tash, qysh me thonë, herë edhe s'po për më thonë koha, jo puna, tani jo, qysh me thonë, nuk e merr një atë vendimin, hajt pe baj këtë punë. Edhe tani kisha një kohë të lirë, qa me bo, pse me shku me vizitu vendet e huja, kur vendin tim nuk e njofë, si me thonë, si duhet. Sa me dimi mirë. A ndërvan jeni martuar? Jo e me divorc. E di martuar. Po. Nuk je vetë si fundit. Jo, nuk e kam problem. Që me thonë, këtu janë senet e jetës edhe i kam përballu që me thonë, qa është e kalume, është e kalume. Unë shoh përpara. Ashtu, domethënë, mund është një grua nëse domethënë vërtetot më dal pa bashkëpunimin e burrit. Po normal, që me thonë, sakrificat janë pak më të rënda që i ki krejt obligimet vetë. Qa të pritet, qa bot mirë e bën vetë mirë, qa bot gabim e bën vetë gabim, që me thonë, je vetë ai person për gjitha, për krejt. Si ke përrit këtë ndarjen? Nuk është e lehtë shumë ta dhe vetë. Nuk ka qenë për mu, së me thonë, shumë e letë, po edhe nuk është se më ka mërzit kjo punë. Se këtu janë gjona tjetës, ban, nuk ban. Nuk e prishi vetin unë për askan. A shpëtim ka njëherë divorci? Varet se në çfarë mënyre se po. Se për shembull tash ka shumë raste hatri familjeve, hatri ati jo hajt po e provojnë, jo si po në fund si thojmë kur të prishet. Aja vish qa shtyhet. Sa vite ishit me ish burrin? Kara, janë 8 vite, 8 vite. Keni fëmijë me ta? po 2 fëmijë. Jetoj me ju apo me ish partner? Me mu, unë i kom rrit. A ju keni rrit. Po. Sa mirë, ju jetojnë. Po me mu. Sa bukur. Në atë kohë ishin 4 vjetë dhe 2 vjetë e gjys. Dvegjel. Tash të jenë të rritun. Sa vjeçar tash një? Tash e 21 dhe 20 vjetë. Sa mirë. Ka këndrit tash. Po. I takojnë ish burrin? Pri me e kam pas lejen për si kanë deshtë. Si kom ndërhy aty, që ka pasa interesin, po mirim nuk ka pasat interesin që me thonë tash mu
kujdes shumë për fëmijët. Po Nuk është që mu personalisht që më ka vraja, po më pak më vike gjëna për i fëmijëve se e kërkojnë, po ato do të me ditë gjithkush për veti. Çfarë do të thotë divorcuara që nuk i lejojnë me prindin domethënë me Është mirë. Se më ja prish fëmijës. Çka ka mone tash për shembull me ta fëmia nuk ka aty ç'është më thon gabimet. Fëmia vetë e shef, që është diçka gabim, fëmia dikur vetë i shef gjonat. Se me ndërhiqë non, ma ka bo, është i keqë, jo kështu, se me një mënyrë bëhet njëri bashkë që shkojnë senet mirë, po tani mrena kohë, normal, kur djente e prishja, fëmija që kanë? Fëmija nuk kanë faj. Fëmijën gjithë do të mi liu, gjyshja, kërkush nuk ka qef dishka me po keqë në fëmijë. Divorcuara që janë një mesazh për jetë. Se fëmijët gjithë mi lanë që shme thonë të hapun me krejt familje. Jo veç me familjet vetën, ose veç ka unë nanës, ta është normal, se kur thejt zemra ki qef me damtu personin e me lëndu personin tjetër. Po prapë fëmija nuk është aty në faj. Fëmijët do të mi lanë, mi leju me sheju jetën, si me babën, si me nanën, si i duhet fëmijës edukimi i krejtve. Edhe kjo se me këshyrë për para, të kalumet janë të kalume, mes me nëshu vetën me një pik dopt që nuk arrit s'munësh me fitu ma të gjana kur gjo. Do të me këshyrë për para. Unë ty të uroj tash tu të shëndet gëzime. Faleminderit. Faleminderit shumë që rrëfive një histori nga ne, histori tjetës.